Jemi këtu në studio me Safin Bërson. Safin Bërson, kom deputet në Partizë Demokratike Kosovë, zonë Ardhen Kastrati. Mr. Kastrati, mirë se erdhi në emision, faleminderit për kohën konsiderat. Mirë se ju po mirë se gjeta, faleminderit. Si e komenton, së zakonisht po mirë me çështjet e tjera interferuar, po na harrojmë po harrojmë kërcimin se po na vin përzet nga Serbia. Si e po atë kërcimin e fundit të Aleksandrit Vučićit për parafirime për çështjen e Kosovës, pritjen ato që ju kanë dhënë për 23 vjet, për 23 vjet edhe pritjen për rikthim këtu. Edhe ju tha perëndimi tomë neve om ata. Si e po kërcimin e tjera? E kisha, ju e kisha analizu, po e posh në kështu për dy perspektiva ndryshme, për dy rafsheve të ndryshme. Por aspekti e më të psikologjik i Vučićit. Aje ka provu qorben me 98-99, edhe dhe më thonë që nga Demian Shore, haqim të thotë që kadre veselje, mës t'i përmendi këtë komandant dhe zonave, këtë popullu i Kosovës, aje mobilizim, aje sakrifice mode, bam, e ka e përgjigjen, edhe ka me të shumë arak, do të ka dalë shumë i dëshfrum, a i vun, do të lukë si ti është plët gastrit me 20 e so vite, sepse e ka këtë problem. E dyta, qifti i Vučićit është rrit në tribunat e veriot të Crvena Zvezës dhe do të të ajo që fa fletë para fmive, i është brumus këti qysh në Vezhli, do të të ku ka qenë i vogël, pra plët të rritje patologjike ndaj popullit tonë, dhe atë përgjigje që ka morë në 99-ën, tash e merë 4 herë dhe me të ashpër, edhe nga ne, si organizim, si popull, si ushtri, po edhe për faktin që nuk gëzën, sepse këtu janë forzat e NATO-s, dhe thëtë jena të full për një konstelacion të sigurisë që ka ndryshu rëndësisht shumë prej asoj kohë në këtë kohë. Kështu që, gjitha këto, në fund prapi bje që janë disa kalkulime për konsum të brendshëm, me qenë se dhaj me ekonomi ka pun të katastrofë të merë, që është të qëshkjemi edhe na shumica në këtë rajon, dhe tash me i mojtë me që të farë diskursin populist do vota që i ka atje. Mirë po, kër e kemi parasysh që tash e kemi besnik bestimin, në edhe më hajtë stutna, me dollë Vučićit për para. E kuptoj ironinë e juj, prepozitari, konsiderojnë që po është i butë përëndimi me ta, po me të më deklaratja Skobarit, ta kemi më marë. Pa dash me mbrojtë kërministrin, pa para me do me ndodhë si cilit lider, si opozitar, si opozitar, njësë që është tjetil, ndaj Serbisë, lista të zeza, masa, që ka pëndodhë një përëndimi? A strategjia e dunë, karshira azdrimit që përbota Aleksandrit Vučićit, e në rritin e Egostina, edhe në kërcima, pa të në kërcima, e përvoj, hini në banë, si bili banë që ne konzidrojë si ven heroik. Po, shiko tash, paka shumë, kjo është një pytje për me bo përgjigje në rolin analistit, unë nuk e bëj ato sepse... Gjeni politikale. Po, kam qëndrime politike, por me gjithat duat përgjigje në kështu. Po tishte me drejt, po tishte edhe me drejt morale, do të thotë, ne do të moti që të i përfundonim këtu punë në këtë trekonshin relacionin mes nesh, Serbisë dhe Bashkisë ndërkomtare. Po, do të thjeshtë të kuptojmë se në marrëdhënie ndërkombëtare nuk ketë kështu, me të drejtë. Ndryshojnë gjeopolitika, ndryshojnë konstelacionet e forcave. Aja që kemi po 98-99, sot është komplet ndryshe. Unë ju për me arsitu atë pjesën që përëndimi po është i butë me Vučićin, se e vërtet që po është i butë me Vučićin, po e kuptoj më brapa kësoj strategjie politike të përëndimit se ku qëndrën qëllimi final. Qëllimi final është me shkëput gradualisht, jo për njerë gradualisht me vite e vite, Serbin nga ndikimi rëzë dhe me inkorporu në këtë orbitën euroatlantike. Pra ndaj gjatë së rrugë i bojnë kompromise, ato kompromise përbojnë shumë shpesh edhe në raport me Kosovën, po që këtu në këtë trekënsh të këtyre mardënjeve nuk jemi ne pa faj, sepse ne nuk jemi dit me komuniku si duhet, seriosisht, në mënyrë diplomatike, me negociata, pse quët proces negociator, me bashkësinë ndërkombëtare dhe me i nëzirë rezultatet gjatë këti procesi, si do mësë pas bajnë s'kësë në favor tonën. Si e po deklaratën e kryministrit që në realitet është tjera e parë që pranoj, në farë forme që tha po dështojnë negociatat? Pa e tash, dhe gjë, Albin Kurti u dërzu. Dhe më dhënë një ka bo, gjitha... Se po thënë një dërzum? Me ka në dërzim, së dikë shumë pranë gjitha kushtet, cëllat i ka qitë Vučići, u dërzu... A që u dërzim kjo? Jo në kuptimin... Nuk dërzu të këto pjesë? Jo në kuptimin të Vučići, po dërzu para ranat veta, në raport me qytetarin, në raport me votusin racional, po se po, po edhe me ata ndjekësit fanatik, edhe militantët që i ka, dhe thëtë së dëshojnë me dëshim, sepse ne i rëndisim.
ka rajt për bashkimin ndërkombëtar, njerëzit i kanë shku mrapa të mashtruar kanë mbetë. Ka rajt për demarkacionin, sepse ka shku e kanë gjitë tabelën aty në konflikt me Malin e Zi, mirë se vinin e Republikën e Kosovës, nese me në ardhë policia speciale e Malin e Zi, ja ka gjuhë për toke, kështë të dalë me mbrojtë. Pasoja ka qenë shtyra liberalizimit për shumë vite. Ka rajt për asociacionin Skoza Etnic, nuk e bërë atë me vendim adjukim të gjykatës kushtetuese, po shkoj një hapë më shumë, bërë autonomi për sërbet pa njoje. Ka rajt për Atisari, sepse tha, po që se Atisari kthehet, Serbia, bëhet, Serbia kthehet në Kosovë, nën këtë kauz u vranë 2 djemtëri prej gjunajt, dhe kjo është sot në karikën e Atisarit, pro shkelu mbi gjakun e tyre. Ka rajt për manastirin, sepse thështë është vendimi Miloševićit dhe Gëltiti, dhe praporan. Do të thotë, kur po thotë, jo ka zgjedhje, jo s'ka zgjedhje, sepse ky... Dështimi dialogu, çka do të thotë pranimi nga kryeministri për dështim dialogët? Do të thotë sepse, do të thotë se ky po donë merzu veten edhe me shku në zgjedhje, që për ne është lajmë i mirë, si qytetarë dhe si, edhe si opozitë, natyrisht, sepse do të sa ma shpejt me ikë kjo qeveri, që ka degradu situatën në këtë raport me bashkinë ndërkombëtare dhe në aspektin e ekonomik. Pra është dorëzim para rranave të veta, sepse nuk po mundet më me zbatu këtë taktikën në erë më bo kryeneq, e pastaj me u tërhjek. Kjo taktikë e ti, aqë ka qenë naive, aqë ka qenë e pakuptimt, aqë ka qenë ashtë e pafësisë ti, a është të qëllumshme për motive që veç a e dinë, se ne nuk i dim... Shka nëse dështon dialogu? Kemi deklarativ, kemi prit, basa, kemi pas reflektim, po kemi pike të zero, shka të ndodhë? Po këto që kështë të thonë, dësot taktika ti e ka dështuë dialogu në gjitha rezultatet e tina, dëmë, shka ka punu kjo deri tash mbrana... Nisëtojmë dështimi këtina, pe amnistojmë Vučićin? Jo, Vučići s'ka të bëj këtu me këtë pjesë. Ne jemi në dialog me Vučićin. Jo, dëgjon, neve na interesën si qytetar me pas e sa t'jenë rezultatet e kryeministit në këtë dialog. Unë i rendita ato rezultate, që ku ka qenë opozite dhe rritash. Të gjitha ato jenë favore për Serbinë. Pra, ky me demarkacion, me asacion, me Atisari, me gjitha ato rana që unë i rendita, ky i ka bo favore Serbisë. Me manastir me krejt, dhe i ka bot dëmë Kosovës. Kështë që ta shu dorzu para ranat veta, sepse së pëmurit mo me inventu ranat të tjera në përbol dialogut, me bo një vendim kryenet si që shtetar, ga dinari, zgjedit, pas taj me u tërhjek dhe më këthy në pikën zero. Dhe kjo, me shku kështu me yrysh, e në fund me u tërhjek, që disa her, a di që farë rezultat i ka pru, e ka prish imazhin në Kosovës, e reputacionin e Kosovës, që ka qeni ndërtuar me vite, dhe në fund kanë zjerë farë rezultate, kanë zjerë rezultate, sankcione. Dështimi dialogut. Po kjo që thash, pro dështimi dialogut, ne dim që pola tjetër 24 orë, 7 ka qenë interesuar që të dështoj dialogu, a më pëtën, që të dështoj kjo procese, jo vetëm e këtë qeveri, po me gjitha qeveri. Por ideja është se çfarë rezultate kemi nxjerrë ne në këto 2 vite të fundit në krye me Albin Kurtin, në raport, jo vetëm me dialogun, por me bashkësinë ndërkombëtare. A më pëtën, ka qenë kadraur, ka qenë të nërë. Si e po atë sëtë, si e po atë sëtë deklaruat në mjësë, një farforme duhe si ku një pendim, ka shqie etiketimit që ja ka bo sekretare Blinken, ma deklaruatën e famshme, ku i thëtë... Naiv. Naiv. Tha duhet mësojmë nga e kalumja, e po të se reflektim, a do thëtë që Zoti Kurti, po, reflekton, apo e shek to si një strategi të saktume të Zotit Kurti? Apo si reflektim? Edhe kjo në kovë strategia e me detë, zëtë më qutë i me qutë, ndëgjo, unë këtë... Dha falë në deklaratë i tilë. Këtë gabimet... E pe, si e pocë deklaratë, kur thotë duhet mësojmë nga e kalumja... Po, duhet me konë kogjaj që regullu me motivisht me bot ashtë kësi deklaratë, kështë në pibi pishman, pini ma ca ujë që thëshin kër kemi qenë fmi, e kuptën të qurë. Më në kuptë e gabimet politike, edhe pëse nuk janë për me kuptu, se ato kanë si rezultate fatale për Kosovën, prishim e mardene me shërbo, sankcione, e tjera tjera. Por unë nuk e këmë tuk kur gjuhën më zdruse, edhe në në qmuse që kjo ka përdo në raport me shëbon, duke qitë në e për. Pse, do më në për akuzoni si s'po bon për parin, tash në reflektim për thoni, jo, tash është vonë. Jo, po shikos të shumë. A, jemi pa koncentrum pa këdhe si opozit, që ka përkërkon nga zotit? Ja, po përshvizuhet zdo sem për revansh politik. Jo, përbes, për rezultatet janë të faktume. Dë thotë, dhe gjo, edhe... A e po si, e po të edhe akuzërën si është reflektimi zotit Kurti kjo, apo... Jo, së është reflektim. Jo, është njëna pej taktikëve atë ti, që është me manipulu me situata, dhe sa shkon zgjede, edhe që ta ndjekësit fanatik me mënu me i mashtrua dhe pak. A kuptën? Përdu një opinion, një analizë për te, a konsideron që raportet... Si që është njëme dinarin për shumë, sotë? Kimë nëllë të kjo. A mendoni si që është ja e raportet dhe Zotit Kurti është nëbi që është ideologike me Amerikën, apo është nëbi njarët faktike që më ndodhë në teren? Edhe nashta
një farsëtësie të Amerikës, ka shri kërcënimeve, strategjive, lojave të Serbisë, edhe faktorin ndërkombëtar. Janë gjitha nga pak. Do thëtë, më quti, mi prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë pikë, që ata me thonë ty, po të konsideroj kështu partner në njërën si po sidhësh. Pra ata janë që e kanë sponsorizu këtë qytet, e kanë bo këtë qytet të burra, kupton me neve, po ma shumë ata në kuptimi kështu të lobimit e tjera, kanë ndihmu më shliru, i kanë jap 2 miliard euro, dolar, mas luftës, deri tash në investimi në Kosovë e tjera tjera. Më që me marë sankcione në këtë kohë, a kupton? Më që me i botë gjitha këto rana pej demarkacionit të manastirit që i përmenda, dhe këto gjitha i kanë shku për favor Serbisë, ose dhe me konë gjendjet pasord mendore, ose dhe me posë burime ideologike që tip me të vërtet ki probleme me sistemi politik amerikan, ose dhe me punu me Rusinë dhe për Serbinë. Tash mu s'po interesojnë motivet e tia, po të gjitha dhe primet e ti politike që i ka bo, dhe i tash i ka shku favor Rusisë edhe Serbisë, e sidomës Serbisë. E përmene, për më t'i prapë dhe Zoti Kurti, e përmene në ironin t'uj për Aleksandr Vučićin, që nuk uzame ima që i kemi si bisnim, për du më nërë pikrisht të zamin të këtë ministrë, konkretisht të këtë negociatori Kosovës, të dy deklaratat e famshme të tira, që nëse bëhë ato asacionës, se pranohet një asacion bisnim bisnimit së është në qeveri, nuk negociojmë për dinarin, e po më sot që shkoj atje, po negociojmë me Petkovićin për qështë në dinarin. Edhe me Sadir Dirin Pramdin ka marë përgjësi, ti dërgohet një draft propozim për zgjidhjen e problemit. Si e komentojnë, që ka do të të kjo për kryen negociatorën e Kosovës, ka shi deklaratave të ti, pozicionit të ti edhe në fond përfundimin pikrisht në të kundër tënë që e premtojnë. A do të të kjo që, që ka do të të për imajnë, e një kryen negociatorën, për të deklaratave publike të ti, po flasën për një kryen negociatorën, që i thëtë, nëse përfundojnë marrëveshje për asacionin, bisnimi së është atje, nuk negociojnë për dinarin, përfundoj të negociojnë për dinarin sot me Petkovićin në Bruxell, edhe ka marrë përgjigje deri në premte me dërgu një draft. Si ka do të të kjo për kryen negociatorën? Për te profilit edhe emrit politik, për flasëm, për një negociatorën e Kosovës. Marit që adhë thëtë për të pikrisht, nuk e kam fërt gale asë nësë qytetarit, sepse na kemi vrejta, nuk ta kom përshkru edhe lërsimin tem për një këpëslimin. Nuk e mujtë me zhjetë njëri ma jo serios me vendosë në një detyrë të tilë ka që të rëndësish me kërë negociator. Kuptojnë në shpeshe përmend, i veç që një këqyria pasonin, veç me ditje sa ka marë me shku në Bruxelles këtë, dhe që ka kanë bo i rësh, janë tërhek. Kanë bojë rrësh me vendime ndryshme si dinari, si kjo janë tërhjekë. Në fund të rezultati, që ka kanë dohtë? Me rrësh e kanë hupi imajën e reputacionin e Kosovës, se për imajës besnik beslimit punë e madhe, nësa ashtu kështu s'ka pasë, s'ka qenë kërkushit. Ka dohtë për profil, për rikurin në kacorën e Kosovës. Dhe në fund, kër janë tërhjekë, kanë fitu sankcione, qërtime edhe presione nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke hjekë presione duke zhvendosë nga Beogradin e drejtim të Prishtinës. Se sa i përket profilit ti, na kemi po që a i hopë sytë edhe vesh, kështu kështu për në të gjëjnë këtë këto negociata, këtë proces që kemi po. Ama aty në mes veshve egzistën e dishka tjetër që dhëmë posë, omëtën, dhëmë posë e tru, omëtën, mi kuptu mirë negociata, mi kuptu mirë gjuhën diplomatike, mi lezu mirë geopolitika, dhe këta s'kanë qenë kur në gjendje, kur s'kanë qenë gjendje që interesët e Kosovës me i fut për brenda vizionit të politika strategjike të shërbaz për rajonin. Dhe, ja ku kemi përfundu, me sankcione. Për deklaratat e zonës kryministë, kryinë nga të satorë, që shumë komentanë, nëse ka asacion, nuk shëndrojnë qeveri, nuk negocijë për dinarin, përfundojnë negocijë me dinarin. Buta laki, bre. Buta laki, ja, më pëtanë, unë s'pëmë e besu që kemi bëksi eksperimentit që shëshni, që kemi vendosë në kryet shtetit kësë njerëz, më pëtanë, buta lë. Ashtë e ronë etiketinë? Jo, bre, jo, më qutë një disa herë me rajtë, nëse bëhet asociacioni me kompetenca, apo thutje vetë, një me kompetenca, pa kompetenca, une, besnik beslimin, nuk jam aty, të nejësër, me na petë aty. Nëse bëhet dinari, unë shkoj për dinari, kur me diskutu të nejësë me na aty. Pra, që kjo është ka bujnë ta bujnë angare, kjo është punë bëllakije, a më tonë, kjo është shumë jo serioze. Dhe gjëmë, që si kryinë ngërcatori, që si kabinetit qeveris, a jim, ku jim, që të në fushë Kosovë, ku, që të me dalë ma halë, e bojna një kabinet ma të mirën e të qeverisës, sësa që kënë këta. Një njësi administrative, një ma halë, një komunitet Kosovë, bën kabinet ma të mirë, shpetër shpetë për 5 minuta në ma halë, në komunitet, sësa që ka bojnë Albin Kurti. Vetë ti për i citën deklaratat e tina, sa herë ka thonë kështu, ka rajtë, ka dojnë dryshe. Po se me interesën problemi se si del kë, se kur je i pameqëm edhe kur je i lindëm, me ditë me mendu, ti del keq, po problemi është se si ka dojnë Kosova. Burë i botës, na jemi sëtë në sankcione, na jemi sëtë në sankcione, 300 milion euro, dhe 200 që s'kemi ditë me shvizu nga instrumenti i IPAS. E po, njëtën kohë, njëna, zotë i besim listimi për negocion, pranoj me shkume negociu për dinarin Bruxelles, pranoj që derin pranë të nëmedhoni propozim për medal për kësaj krize, njëtën kohë sot e po më kryministrin, i cili dhe deklaron të preme,
si thaun, nuk jam diktator, nuk interferoj te banka, te banka shëndrore për shërtin e dinarit, edhe nuk do të pranoj asë një vendimit cili bjen desh me vendimin e BSK-s. Njëtën ko, kryeministri thotë në Prishtinë kështu, edhe një intervistë të ti, njëtën ko, biznik bisimi negocion atje. Çka do të thotë kjo? A mund, cila është e vërteta? Prandaj, apo është një strategji për me bleko? Jo, kjo kurfa, po, mund tjetë edhe kjo funit, po, kjo, çka do thotë kjo? Kjo do thotë faqja e zezë. Faqja e zezë për Kosovën, do thotë disa kalamaj kanë ardhur në pushtet, nëse për këto dihet se kjo nuk është kalama, po këta tjertë mrapa i ko kalamaj, që i kontrollon kështu me një hegemoni të jashtëzakonshme, dhe po bëjnë agare me këtë fatin e Kosovës, me fatin me ardhmërinë e fëmijëve tonë. Në raport me ndërkombëtar, me ata që na kanë ndihmuar më poshtë, më shliru SBA-ja, BE-ja, po dihet më, e diskutuam deri në këtë moment, kurse nga brenda po e gryjnë sovranitetin dhe e kanë degraduar ekonominë deri në fund. Por çfarë thotë kjo? Do më bleti ku as do më blej ku? Na po e dim që Albin Kurti ton kohën llogarit vetë ka mëlshu pa shtrot pikë. Nëse kryeministri nëse ky po shkon për negocion, deri në Trump do të më dhoni propozim. Kryeministri po thotë se nuk jam diktator, edhe nuk do rrin vendimin e BSK-s. Kënjena biznik bisimi po negocion, deri në Trump ka më dhon kjo. A do të shohet më pa këtë punë? Dhe çka nëse nuk shohet pa? A do thotë kjo për mundësi masash për çështën e dinarit. Unë ti tregova ty më herët ato rana që mos ti përsëriti, edhe pse duhet mi përsërit se ata që i kanë mashtru këy para 10 vite, i kanë pas 10 vite, sot i kanë 19-20, duhet mi përsërit. Kur nuk kanë shupa këy? Ky ka mortur, ka bo filma, ka bo drama, u dalë në përsi e në ena në për Euronews-a, edhe u tërjek në fund. Rezultatin në fund sankcione, i mozhi Kosovës për toke. Kështu që shumë i relevanta atërheket, atërheket për dinarin. Ne du në analizu që ka ka rrit me dinarin. Am lene me zonë që ka rrit shkurt. E ka rrit me zbej bajnësken. E ka zbej bajnësken. Me qëse vendimet të jurishit që janë përveç vizualitet, simbolika, pra janë pjesë një propagande, që të ndjekë si të fanatik mi mojtë ofër vetës alos, ka rrit kur gjithë tjetër, sepse i ka jap një farë preteksti vëqicit me i thonë këtë ndërkombëtarve, se ajë përmes ndërkombëtarve, për i dërgonë kërkjesat të ky, me i thonë, shikoni, apë shepse kemi nevoj për autonomi edhe ma të thellë, edhe drejta të sërve edhe ma të theksuara, sepse ky për na i tërtërën përmes dinarit, për na i tërtërën maheret përmes targa, zgjede dhe tjera, dhe ka këthy kështu të trysnin të Kosova në që me trysnia presionin të gratë. Nuk e di, po ta shumë është... Pa mund të kuptohet, Besniku, negociata, ky thotë sot në Prishtinë që nuk boj, derin pra nga marë përësi Besniku, me që propozimi për qështë në dinarit... Hitë jam interesu... E, besëm, më faqë... Jo, është shumë më rëndësi, kryeministri thotë jo, zavec kryeministri po negocion. Ta përsëres, hitë nuk është më rëndësi atër e këtë a vazhdojnë. është më rëndësi me analizu efektin e këtë punës me dinarin. Pra efekti u zbe Banjska totalisht, u këthy presion i ka Prishtina, u zhvendës... Ashtë akuzë e rëmë të në zbe Banjska. Edhe para dinarit, si ndodhi para një avë dite, hala nuk ka prej, që sa mu ju bënë në pri Banjës, nuk ka raport ndërkomtuar për Banjske, Nadjan. Sakt, po, por... Ata shë mos pe... Por... Sa është e drejtja, mos është e pa drejtja me moni përsi të ditë për shkak një pozicioni politikë me thonë, vala dinarit zbe i Banjskin. Po ku kja e raport i Banjskës? Pozicion. Cilat ishin sjelljet... Sa është reale me thonë SB i Bajnëskin kërë shkunë sa mujë dhe në kërë apër ndërkomtuar për i Bajnëskin? Cilat ishin sjelljet e Albin Kurtit dhe Donika Gërvalës mas Bajnëskas? Pra, mas Bajnëskas, a ke po ti takim të tyre që shkojnë ata edhe takohen me ato 5 shtetet mos një se me lëviz? Jo, a ke po ti takim të tyre me ndërtu ndë një mardënje bilaterale ose kontrot ose themi marveshje më mirë bilaterale të siguris, të zonë, me Bulgarin, me Kroacin, me Shëbon, jo. A ke po fanzi politike për atë punë, jo. Qëka ke po, këta pri Prishtines me Facebook, kanë kërku sankcione për Sërbin. Mirë bol, për sankcionet me Sërbin, neve nuk është një apin e farë efektit mëllë. Për në shmë nësi, mi hek sankcionet tona më shumë, dhe këta s'kanë mëjtë mi hek. Për ndaj këta juve, mas dinarit, po dhe para dinarit nga posë këtë qërë se shumë një serioze. E më tënë, dhe ka mërë një seriozisht. E të më kam provoku me që si, dhe gjemë, këtë esenca e dinarit, e targave, këtyre zgjedhje, është me këthy prapë në pikën zero, si kur me zgjedhje. Na ka my 2 vjetë me atë lëzim hetemin e murë, tha, hajde i dashur, vesh një patrinir, ka se ka me të bohero, edhe gjujti tash.
Do të thotë tash kena më kthyn pikën 0 kanë pas zgjedhje. Në ato zgjedhje natyrisht që kanë ndikuar pira dëqiqa, pi paramilitare, pi kriminala, pi bandita atje, por prap po kthehemi në pikën 0. E pse gjithë kjo zhurmë, gjithë kjo tortur, pse më vra polici jun? Pse më pas sanksione, pse më prish marrëdhënien me Shtetet Bashkuara 2 vite për më kthy prap në pikën 0. E njëjta me targat, e njëjta me dinarin, zhurmë, më u kthy në pikën 0, me hjek presionin pi Beogradit. Kjo të favorja ka bë Beogradit, me kthy tensionin kanë. Kjo është çmenduri që ka bë ky, prandaj po thëmë që kjo ekskluzivisht me këto poteza ka punu për Sërbin. Dhe jo për Kosovë. Zeron me thonë, dikush ka punu për Sërbin. Absolutisht. Kjo ditë që keni qenë pjesë bashkë unit studentore, e njeni, nuk keni një sot Albin. Jo, nuk keni qenë pjesë unit studentore, pa dhe atër. Sështë taku Zeron edhe so ko, pra, jo, so ko argument. A kështë dikush do të amani argument, qëfar argument të thoni që pa Albin Kurti për punon për Sërbin? Që të numrova të fidan. Dhe thot, me bo demark, me manipulu me demarkacion, me shty liberalizimin është favor për Serbin. Me thonë është vendim i Miloševićit për manastirin, e me jap urdhën me implementu manastirin, është vendim që i shkon favor Serbis. Me bo autonomi për Serbët, në vend të ati asociacioni me vendim të gjykatës tonë, është me punu për Serbin. Me bo dinarin e me hjek presionin për Serbis, e më merë me dinarin në OKB, është pun që bëhet në favor të Serbis. A kupton? Do të ashtë dhe fëmija dhe të vjeqë, këto është një një me po. Po, ideja është kush ka përfitu për këtë ty në rrenave edhe malverzimeve të ti. Ky ka përfitu për shtetë, Kosova ka përfitu sankcione, asë një njohje, degradim në ekonomi, degradim në marrëdhënjet e jashtme, mos rrumbullaksim në arenën ndërkombëtare të shtetësisë së saj dhe degradim dhe gryrjet suverenitetit nga brenda, kanë përfitu që ta deputet ti ka një rogë, kanë përfitu edhe këta hojnat e ti rrëth që i vjedhin gati se 300 milion asaj është 200 milion euro me kontrata një burimore. Pro ka përfitu kosta e tyre e ngusht, ndërsa Kosova është komplet në outside për këtë interesit të saj. E qështë s'ka bënu për Serbin, naturisht, edhe kjo e funit, me rajt, me thonë, do të qeverisi me Duart Pastra, do të qeverisi me Duart Pastra, e në fund, rënditi aferat e korupcionit, rezervat shtetërore, kje kështë masakrë të ju, po kje kam informata, cëta shumë shpet dhe dalin, është gjakder dhe financiare, masakrë, milionat janë të vjedhë. Nagipi atje, në kje këtu ju hetu, Martin Berisha me afera, nina, rogat ga një akupi dhe në 7500 euro, dhe ju pësune, Albin Kurti, kënë e kështë shok, Nagipin, e kjekut, a është të hetu, për sa milion euro të keqë përdora, a ka pas Ridvonin shok, 10 milion e sa u vëdhen aty në rezervat shtetërore. A ka Martinin shok, që fara afera mega milion shën rajonale. Dhe së të kërthojnë, kësë është i korruptun, kjo është mega i korruptun, sepse parat e këtë tynë që i pojvjedhin, këtë dika i ka shfizut, ashtë a për fushat, a për parti, a për me ble vota, unë ato nuk e di. Po tash janë sistemun për shtet, njerëzit vetë vetë pojapin tendera për mes kontrata një bunimore, edhe kështu pëmëndohen me majtë për shtetin. Propagandë, Pesuni. Po, po. Mësë është akuzë e ronë, a e fërconi ma shumë Albin Kurtin për deri sa e thoni për punon për Serbin? Të ditë që njeri ka shenë pjesë edhe para luftës, ka shenë, këni shenë bashkëpunëtor bashkë, edhe pas lufte, edhe në këtë luftës i përgosën, edhe sot qëndrimet, ma, nasë një kërkesë Serbisë, dhe në me tani nuk e kam i ratunë, se në alë misionë strategi. Të gjitha, të gjitha. Këtë qaj për mena, këtë demarkacionit të manastirit, të asociacionit, të gjitha. Albin Kurti, mas 5, 6 dhe 7 marsit të jasharve, në amet asoj levizës që kemi qenë e ka keqë përdorë që ti pëmpyt, kjo mundet të me organizu workshope se si të regullohen marrëdhënjet shqiptare sërbe me paqë, me mekanizma paqësorë, për dhe i sa kishë ndodhë masakrat të jasharë, të plët masakrat tjera në drenice e nduka gjenë. Shtu që nuk ka qenë kjo që ka dollë vërdë për balë sërbizë, ka organizu workshope punëtoria, si me dhonë aty në Shqip, për me i regullu qërështë të Shqip të arasërë njërë pacore, për dhe sa bëhe luft atje, kurse mas luftës kërkën luft, a unë tënë. Mas luftës me kërku luft, është po ashtu favor për Serbin. Ardian, po du më në altës qështja, nësi krik të të shia i ka Zoti Kurti, krik të të shia i ka që kështë qeveri, është e ronin, kënë kërministit po përnëm për Serbin, që ka një të posë që pozit, pësë pëdini protesta, dhe ma një pëdini, hishtja ju është apërvim, hishtja ju bën bashkëpunëtor, dasht e pa dasht, pësë pëdini protesta. Konstatimi në gutë shumë kjo, qëre, po, që të apërvim. A të shtrot pytja, që keni të bo, pëse ke jim politikë ardhjan kastrati, pëse keni jim politikë, pëse jeni në parti opozitarë aty, jeni me marrë, jeni me marrë roga, jeni me mbrojt venin, me dhonë alternativë, nëse kjo është të punu për Serbin, që keni të bo mërë djelë, pëse pëdilin protesta,
Që këtë që për bëjën që tash është lufta ime me denoncu Albin Kurtin se i ka bërë gjitha këto favore Serbisë. Pra kjo është pjesë e kontributit tim. Që e protesta, demonstratat, nuk punën më bëhe dhe shumë letë këtë farveni, këtë kohë trazira, se shumë letë mundet na infiltru na i rësa, na i shërbim rësa sërba aty edhe me ta kollë situatën, po kjo nuk përja shtohet. Arsyeja pse jam hirë në politikë, në fakt ka qenë Albin Kurti. Sepse ta thash atje kur u takuam para emisionit. Albin Kurti ka qenë arsyeja sepse kur e kam parë që ky njeri po rritet duke njoft pikërisht nga ajo lëvizje. Që ky brutalisht i ka keq përdorë dy lëvizjet politike më të mëdha të asaj kohe, atë krahun paqësor dhe atë fasadë të luftës që thoshim në atë kohë. Të pa dytin pra, këto të luftës e ka keq përdorë në atë kohë për më ngrit politikisht, duke shoh, duke ofenduar rrugoven, kurse më vonë tash keq përdori këto të rrugoves përmes Vjosas Marit për më shoh këto dytin, pra njerëz të shtabit të përgjithshëm dhe të UÇK-s. Kështu që ky edhe atëherë ka qenë rregull sipas me në çosin e tij. Kështu që shapo bo, kështu që arsyeja ime pse ke një politikë ka qenë kjo. Unë shumë herë kam pas ofertë edhe nga PDK-ja në vitin 2008-2009, kam qenë duke punuar në ambasadë amerikane, duke ndërtu fëmijë, familje dhe duke ndërtu karrierën time akademike, duke studiuar në Austri dhe në Kroaci, kam dashur më kyç, sepse PDK-ja në atë kohë ka qenë në fitore. Unë jam kyç kur PDK-ja ka qenë më poshtë, më skeçti, edhe në rating, edhe me vota. Po kjo s'ka qenë arsyeja ime sepse unë s'kam pas kontrat, ta nxëm ndaj natyrë tjetër afariste për kontrat ideologjike me PDK-n dhe qëllimi i futjes time politik, me qenë se mbyte, ka qenë me dënë nëncu Albin Kurtin si njëri shumë të rrezikshëm për interesat e Kosovës, duke njoftë këto pikërisht nga roli i tij që ka pas destruktiv natë 7-9-8-9 kundër Rambujes, pastaj roli i tij destruktiv në kundër Atisorit e më vonë me gjitha këto me manastirin, me asociacionin e tjera. Prandaj kjo është pjesë politike veç kundër për shkak të Albin Kurtit. Në kjo është ekskluziviteti, kur e kam pasur që po rritet me propaganda, atëherë unë jam intelektualisht kam di obligim që duhet me hi dikush që njeh këto shumë afër se sa të tjerë, ashtu siç e njohun, dhe me fillu me denoncu, me desh të cullak që thonë kështu me fakte, edhe mja tregu njerëzve, unë që 5 vite i thonë këto sene, nuk i thonë tash. Albin Kurti s'ka pas punë bre njeri. A më tanë, 2013, kur është bëtë deputet për herë të parë, aty e ka më rrugën e parë. Babi dhe mami tia kanë pagu faturat e rrymës. A më tanë, e si mund e njeri që s'ka pas kur një punë, 20 kontratat të punës e kam pas në para se mi këtu në këtë vend, me ndërë komtare me lokal, para se mi deputet. Që shmurit i kur që s'ka pas punë, kur veç u gërval në për protesta edhe me propagand, me dalë sët dhe me ta menagju me ta qeveris një vend. Prandaj po i them kalamaj, shifë se çka kanë bërë ekonomisë, kanë shkatruar bizneset. Inflacioni është havo, ky vend po shkon në recesion ekonomik, nuk ka vende të reja të punës, prandaj i kanë njerëzit 200 mijë kanë ikë, se s'ka vende të reja të punës. Dhe bankat i kanë rritë interesat për shkak të inflacionit. Inflacioni ja ka marrë parat këtë shqiptarëve këtu që jetojnë sepse rrogat nuk janë rritë dhe shteti natyrisht e ka mbush kocën sepse po na merr parë neve që po shtrejtojnë çmimet. Ne skemo parë për pushim, për me blej kerre, për lukse, vetëm me ngji fëmit buk. Ja, këtu janë rezultatet e Albin Kurti dhe natyrisht që këtu janë favore për Serbinë. Pra e imja ka qenë me ju në politikë, se e kam di një obligim edhe moral, po edhe ndaj këti veni, edhe intelektual që me denoncu që shikë njeri është i rrezikshëm. Dhe në dalpi politikës, ditën kër Albin Kurti nuk ka fuqi politike me shkatru këtë vend, nuk është që kam dhe një interes të madhë me arsyet e tjera, fitoj për DK-ja, apo fitoj e tjetra, apo fitoj e tjetra. Natërishë në partijës time i kontribuj, atë sa të mundë për me fitu. Por kjo ka qenë arsyet kryesore, sepse unë kam po këto si shumë të rrezikshëm. Pra njëri i cili ka qenë shumë i çuditshëm me sinën e tij, edhe në 98, edhe në 99, edhe në kohën e Atisorit, me fjalët e tjera, njëri i kopshëm, ku njerëzit janë vrarë për kauza ti personale, ky ka shkel mbi gjakun e tyre. Shka një të bësë opozitë, nësi këtë të shia, ki i për këtë kauzë, shka një të bësë opozitë, të është problem një unitetë përbashkë. Ja, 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 uniteti në fillim, më dashku në fillim, para se mi fillu procesin dialogut. Më dashku me thonë, fane, e inaj. Një unitet i përbashkë të partive opozitare, nëse kjo është e keqja, tonë kohën veç uni për Serbinë, edhe ju, edhe eksponent, edhe zotë Jaradinaj, edhe këta tirë pithojnë anti-amerikanë le DK-ja, por nuk ka unitet, nëse kjo është e keqja, pësë është probleme me unitet opozitar, ka shini njëri të keqën, kësh mi marrë me onë që e keni serisisht, e nuk jo me të makuza politike që këmë punëm për Serbinë. Nuk ka unitet. Nga partive opozitare, po thonë. A, opozitare? Opozitare, nështë njërë, këtë po thoni, punon për Serbinë, punon për Serbinë, punon për Serbinë, shka i një të banë, se shka shkjo është rezika, dhe ku mi u besu, që nuk jenë të vetëm deklarata politike, se me këthonë qashtu diska, i shqipo bashkë, ndohë këtë qipo, i shqipo bashkë, i dojnë në protest, a me dojnë në cunirë që punon për Serbinë. Ndë gjëmë, unë me ndova që pëthu unitet me Albinin. Jo, po kasë më në opozitës, të tonë pëthoni po punon për Serbinë, i the dhe ti sonte, nësë është qashtu, pësë s'po dinin protest, adjem.
Shumë i marë seriosisht që nuk jenë vetëm deklarata politike kundrejt një njeri që i ka po delën në sondajt e fundit 48-49. Ja, me qëfar 48-49, shiko, neve në atëshin dy komunë, na kenemi fitu sondajt e qytynë që i përreferoshti. Na i fitu në nënë. Ha, kupton, po qëfar sondajt, ha, kupton. Jo, nëse ka njeri racional që ka dollë protesta për demarkacionin, e ja u ka fut Albini keq, ata ka mjetë në përburgje, janë zhagit. Nëse ka njëri racional që është dalë, është vra për atisarin, Albini së dhe është karikën atisarit. Nëse ka njëri racional, nëse ka dalë i ka rajtë punësim dhe drejtësi, dhe punësim dhe drejtësi ka pas vetëm për halat, tezet, laznit e motra tyne që i kanë sistemu, edhe për këta hojna që po vjedhe me kontrata një punimore, ju ka të të tëtë. Pas 4% si që dash me dalë. Po natyresh që kjo e ka ndërtu një trajektore të propagandës me vite, dhe 15 vite, dhe është pak fështirë njëzëmi hajë këtë farë opiumi dhe këtë farë anestezioni politikë që ju ka e. Sepse aja propagandë ka qenë shumë agresive. Dëzjoni, kjo për mu përbën shambull, se si duhet të rriten, të zhvillohen dhe të ndërtuhen diktatorët e sardmës në përbot. Kudo që ka me qenë Korejt, Veriut, Venezuel, etjera. Sepse kjo i ka ftu njerëzit për kauzat ti personale, ata janë vra. Sko ma kopë se so kjo. Sepse kjo i ka rejt të gjitha këto, me demarkacion, me manastir, me asasion, me atisari, të gjitha ti numrova, sko ma kje se so kjo rejnë, për gjitha është zbyth, është të rjek. Edhe kjo në fund ka rejt për korupcion me Duart Postra, Shifëni, Rezerva Shtetrore, Martini, Keku, Gani Jakupi, gjitha dhe në fytë. Pra, anë këpëtën, propagandës në kjo e ka përdor është shambull shkollor se si me ndërtu më zhvillu diktatot e sardhme. Se jo vetëm për me propagandën me shfizu për me anë pushtet, pa dhe propagandën që po përdor tash me dinare në këto që i diskutum për me mbet në pushtet. Për me mbet pushtet. Po, a që po bëjna në faqë se së të përgjigja, po, pa i të ohem, nuk ka koordinim të mirëfjellë mes të opozitës, ne kemi qëllime paka shumë të përbashta që me hjek me largu këtë njëri për pushtetit, sepse i rendita gjitha këto dëme, si në aspektin e jashtëm ashtu të branshëm. Okej, në regu në zotit kutip, se s'ka unitet të opozitar, ka shivu qishit. Njëri për kërëtëson në zotit, zato në pjesën e partë, të ironisë e partë atë kjo, qysh mi bo 4 shqiptar bashk, okej, kjo të rathar. Ju pëse s'po bani bashk? Jo. Pëse s'po bani bashk me një peticion caktum, nëse kjo të rathar, po përnëm për Serbin, pëse s'po bani bashk pësë së pobot një peticioni për bashkë të partive opozitare. Hishtë me Albinin, musë pajtoni me Albinin. A dini që kjo shusni e përmenin luften. A dini që kjo shusni e aloj ka plakë, që 24 vjetë nuk ju këtë jeshnat. Unë i këmë përritu luften, ke përritu të luften, më këmë përritu më nda. Pëse nuk bo një bashkë arshia akuzave të vësishit, apo të duni se nuk këtë rast përfiton Albin Kurti. Nëse kjo është rathari, këpunë nëmë se për Serbin. Shka i një të boju? Ja, gabim e kënë, nuk kalkulojmë në aty që... Atër, pëse nuk ka? Pëse nuk ka? Vetë në raport me Albinin dhe ta shfola, ne nuk kalkulojmë ka vësishit, se përgjishin fillim të alashën, të alash vishë për vësishit, ati ja kalzojmë venin kur do, po zotë mëse, po se s'kem nevoj, se, a më pëtan, nëse vjetin e luft të tile, unë e di që s'ka më ardhë konfliktet voglat të tipit të bajnë, s'kës mund, këtë nuk i përjashtojmë. Se shkampion i prej vëqisit po, po luft e promosat tila nuk është se ta shëgjemi natën këtu e mandyshe kënohet konga e nuk bënd të kështu të kërëm si panika të reaktivizujmë trauma sepse ti bëdhë mire përmende që ti e ke po luftën nuk e po luftën nuk për reaktivizujmë nga trauma për bënë Aleksandr Vëqisit trauma të ardhjanë a e po kërcënon zdo të jodit heri dhe stejnë ka tërë kërcënon bajnë së kënë po dhe po, nuk mundet me hyrë me tejnë ka i bashkë është duktu, si në bashkët bove. Nuk është bashkë e letë ke punë me këto trupat këfojnë. Nuk mundet, nuk mundet, për dhe sa ka flamur Amerikanë në veri, harro këtë punë, sa për këtë bislimet dhe gërvollet se Albinit nuk mbrojët e farvendja, om tënë. E vërtit që opozita nuk ka koordinime të jashtë dhe akorshme dhe të mira në raport asme, në raport me qëlimin për mërzu Albinin. Po, përvoqë që në kemi, ato jemi të unifikum, gjithë paka shumë e kemi qëndrimin e njëtë. Ku dhjo, ndështë ati kush kalkulon në një koalicionit të sardmes, ndështë ati kush shë mënyrat ndryshme të opozit bërjes edhe këtu i kemi disa dalime. Po, në di që fronti anti-Albin është më i madhë ndështëta sësa fronti për opozitë. Fronti anti-Albin nuk nënkuptëm vetëm ata që votojnë opozitën, pra opozita ka pos 433.000 vota, Albini me vjosën këto dy parti ka pos 438.000, por do të të ata që kanë e të shpia 800.000 që nuk e kanë votu as Albinin, as vjosën, as neve në opozit. Ata janë kundra Albinit, pse? Sepse leti këtë botën vizuelis simbolika me ato tabela... Të e tisa hipotetike. Janë falë, jo, e prekim realitetin. Qem lehen 30 sekunda për këtë punë. Ndryshë është kjo propaganda që ta shambull për diktator,
Ja, shumë që përdor Albini, me këto tabelat, me këto dinarin e, se askur s'ja ka kontestu të drejten, po mënyrën kur i përdor dhe si i përdor, dhe ndrysh është me prek realitetin. Nëse thu ti sovraniteti me ato tabela, ne se t'irzojnë tabelat, nuk është aja sovraniteti që ne e prekim. Nëse ne t'i shkojmë që tash në veri, është situat me prek sovranitetin, me shëtit atjet lirëshëm, nuk muna me shëtit lirëshëm pa përcidhet policis, ose pa qenu t'i tarmatusëm. Nëse ti del thu me statistika, ermen muja, s'kosh zhvillim matë madhe ekonomik, Kosova, shambull, etjera, etjera, realitetin dele prek në minimarket, që ka ke bleqë, i thot populli harqë me 200 euro para 3 vite, së dimer me 500. Pra, edhe ta 800.000 që s'kanë votu janë anti-albin, sepse nuk po jetohet shtirë o vlonë këtë vend, a më të njën rritë shmimet, njerës po ikin nuk kanë mundësi me imbojt fmit, mo, a më të E përmenet që është të një zjedheve, apo shkën drejt zjedheve, nëse po, ju po thoni kjo, Albin Kurti sot ju sfidoj. Ju sfidoj, tha, nëse do një zjedhe, hajde dhe shkojnë anë zjedhe. Qile gu rëgojnë, as në lideri opozitës, as Lumiri, as Memli, as Ramushi, nuk po është një kundër përgjigje ndaj këti propozimi, ose një takim, një tire takimi, të të nkuon polip një zjedhe, kur pjullohet dhe përshkojnë anë zjedhe, po shukohat njerë janë. Sot ju bo një oferta, po do një me shku në zjedhe, ajde shkojna, nuk po është reagim të as një lideri opozitar, ka shi deklaratë të Zotit Kurti. Në reagova, pëtë në disa media para se martë të dhe portale, dhe më dhe në u deklarova, dhe mene që kjo është një nga pirana të ti të radhe, sa i kishtë të thonë ata që janë të interesuar për zjedhe, letë shkojnë në zjedhe. Jo, ajde shkojnë në zjedhe, tha, ime të interesu, ma të shkojnë në zjedhe. Po, ata që kanë interesim, ashtu një qëka unë e poshtë, nështë takëm po gabim, letë shkojnë në zjedhe. Po, shiko, kjo është i pari interesu me shkojnë në zjedhe, dhe unë garantoj që kjo ka më rëzu vetë vetën, ka më bohor, me 51% për me na shkojnë në zjedhe, me ikë. Kretë kësoj ka trahure, këtë titmeri që ka shkaktu me... Që, shtetë... Kjo është zyrtare, e jo ata si dojmë, kur të dëni, shkojmë në zjedhe. Po mirë, që? Po edhe na kur të dëni, kjo shkojmë në zjedhe. Po kja, di që në nguptanë, kjo është dërzimi ti ima në fundë. Do të thotë, adi, që ka bo... Se dërzim, pa po lip në zjedhe, kjo për dhëtë hajtë për shkojmë në zjedhe. Isha Allah zëtë, po në di që ka me bo këto, kjo ka me dërzu, me 51% ka me bo hor, ka me rëzu vetën. Se adin ti që na s'kena mundësi me rëzu këto, si kena numrat, se na këshëm rëzu mënti. Nuk është që kemi kalkulu, po kjo i ka numrat, dhe që kjo njeri ka mërzu vetë vetën, me 51%, ko më bohor, me tregu që edhe me 51% nuk ka ditë me menagju edhe me qeverisë. Po këto i bënë, hajde shkojnë anë zgjedhje, e që do va propagohën, da këtë va diskursi mashtrues populist, që e karakterizën, që tipike për këto, a dim se, mi mboj që ta ndjekësit fanatik hajla dhe militante, se ata gati e kanë me ikë, edhe kretë këto rezultate negative në rafshin ndërkomtar, me shëbanë, me bëjnë sankcionet, me mujtë me pështjel e me qitë në hares gjatë fushatës elektorale, edhe tani me shpërndo fajnë pak. Me shpërndo fajnë? Po. A i në gatë që me shpërndo fajnë? Po, naturisht, 100%, gjithësësi. Po, në edhe punojmë gjithë ditë për këtë punë, na e kemi thonë, na ma të kemi kërku zjedhët, pa e kemi punu me struktura tona, që të mobilizohemi maksimalisht për me arritë rezultatet maksimale. U menoj që kjo është ta e cili kome na që në zjedhje, nëse vazhdojnë kështu me këto rezultate, më thonë, trëndice negative për Kosovën në gjitha rafshë, sin të jashtëmin, ashtu që përmenda, ashtu edhe në rafshë në brendshme. Adian, a besojnë si kur kolegu i Abelard Tahiri që kënë miftu zjedhës për të ka? Shiko, nuk bëjmë krasime të deklarata në përmes kolegëve të mi. Po, ma gjeti mu një parti jo në Kosovë për në botë, e cila nuk synën me dole para. Pra, që i fitojnë është me masës të mbo, për realitet. E, ndajgjëm ishë pak, ne synoj me dole para dhe për këta angazhomi maksimalist 24 orë. A om tënë. Dhe nuk themi që e bëjmë luftën për dytin, për tretin, për të katën, si që diskutojnë disa. Ne do të luftojnë për vendin e parë me vetë vendosin. Kjo është e sigurit. Gjenit sigurit, në shka për bazonë në sigurin? Na dhe vendendosja, luftojnë për vendin e pare, masanina, që është bërë në ato... Sa është diferenca, nëse nuk është 48%, për në thunë këto sëndarë, cëllat për ju referohen është, nuk për referohen, a e në sëndarë cëllat për përdojnë në zëta medjat, në s'kom pare me bërë sëndarë, këtu e në emisionit caktumis që i bojnë sëndarë, unë s'kom pare, Ardian, unë jemi vetëm, nuk kom për mas kërkonë si për siti sëndarë, edhe për diri sa i referohen politikanë krekosin tonë, si kundështojnë këto sëndarë, unë i marë si pytje, të debatit, jo, si nuk s'ku mba kur një temë sëndajë. Sëndajët e mija zhitë herë dalë, nuk i bëjë sëndajë me telefona. I qeli telefona dhe i veti njësë për kompë vëtani. Edhe besëm që i ka ma të sakta të sekret të azot njitë.
Și morim pare, doim pare. Nu cum interes. Asta mi-a bost sondaj, asta mi-a mat sondaj, mi-a companii. Këtu e në sondaj, cilat pi referohen këtu pozit e opozit. Një pjesë i kundërshton, një pjesë të cendrale, një pjesë të cendrale, kemi po 48%. Shiko, gjithmonë varet sondajet se kur bën, për çka bën dhe kush i porosit. A unë të. Ata porositin për me thonë 48, këta tjerë të ashtu, ata ashtu. Edhe unë nuk kam pas sondajet të tila, por edhe unë sigur të bashkë i bëj sondajet. Qështu, me taksistin, me frizerin, me ato që punën në kasën e minimarket, me njerëz dhe ditë. Njerëz janë lodhë. Bas ma të jesani, kur dhe vendosja? Nuk i di, ata i bëjmë motjet për mjë. Ti që thatë, ne luftujmë për vendin e parë. Të gjitha këtore... Dhe sondajt i bëjmë me frizerin, me taksistin, me këto. Të gjitha këtore... Ta bazë matjeve tua, kur dhe vendosë? Ja është 48%. Jo, qëfarë. Për nuk ka shonë sa ndëgjot, dhëtë me mendo një farë shmendurie, një farë skenari fantastiko shkencorë, dhe thotë, hadi leti këto me verie, me këtë që a diskutum, me pas ka që investimet huja, jo, as një fabrikë, su që i las një vend një punës, jo, dhe thët një urë Saradran e ka po për 4 vjetë, 14 miliard ka në shku, edhe masanej më që më thonë si ko 48%, më thonë nuk ka logikë racionale këtu. Nuk ka logikë racionale? Jo, s'ka. Nëse luftani, nëse... Nëse po flasim për këtë pjesën e diferencës kësaj, ju thotë për luftojna për vendin e dytë, sërë diferencat? Jo, për vendin e dytë. Luftojna për vendin e parë? Po. Ja, nuk e di sa është diferenca, po është të vërtet që ne do të ngritemi, ata kanë zbrit shumë, a e shumë e qarë që kanë zbrit shumë, sepse, a më tonë, kjo situatë është të të mërshë me mërëbur, 200 sami veta kanë ikë në këto dy vitet e funit, ata nuk kanë ikë se këtu po bëhet mirë, kësi trendit e ikë e s'ke pasë kur në Kosovë, ata kanë ikë se nuk gjejnë bëndit trejat punës, ma dje ikën ata që janë të punësum, sepse nuk mundemi përvalu me këto roga, kësoj 4 ure që ka bo Albin Kurti në ekonomi. Ha, bëdhen, me kësi kalamaj që shara kësi qifti këti ekonomoratit. Ajë nuk din një kiosk me ta menagju se lemo një qeveri. Apo shkën drejtë zjedheve? Unë thash, qëndrimi jo në është që jo tash, po që prej fillimit të mandatit të ti, ne kemi kërkuar zgjedhje, zgjedhje, sepse shifet degradimi i të mërshëm që ka bo këj Kosovës në gjitha rafshët. Pra në aspektin ndërkomtar e thash subjektivizimi Kosovës dhe i mëzhi sa ndërkomtar karun për toke, i në sankcione o Moskij që asë gjatë, në rafshën e branshën, dhe të është bëgë gryra sovranitetin me këto poteza që ka bëgë kënë veri, si dhe e ka humë dignitetin në qytetarit në aspektin ekonomikë dhe të mirëqenjës sociale. Kështë që këtu janë më shumë se sa arsye, duke i faktua dhe me situata konkrete gjatë emisioni që i thash, që ne me shku në zgjede sa më shpejt. Dhe natërishë që këtë du të nga shumë zgjede se mërzu vetë vetën për shka këtë numra dhe aritmetikës. A do të të këtë dërzimi, zotit, për ti? Po, po, e thash majrët, dorëzim, sepse nuk ka më një kanë arrit rana, që dhëtë populli, nuk mundet me qitë më rana, se e kam po njështë, të më tënë meri rësh tërheqo, e thash rëzëtati ku, ty me ratje i rësh, me shëbon, veri, zgjedhje, hopa në fund të rjekësh, e hek lullin bashkë me trenerka dhe organizën zgjedhje. Prap në ato institucione, deshte apo zdeshte kanë marrë njështë listë sërbska, a kumëtojnë dhe të partive që ato që kanë qësi bandita, kriminela, jo të gjithë janë atje, në atërë që ka qytetarë ndeshëm, por ne edhim që ata ndikun masivisht nga lista sërbska dhe radhe qeqet, dhe në fund, për që kanë e bom këtë këtë luft, me oprish me shëbon, me bo sankcione, a kumëtojnë edhe më degradu s'ka shmërishë, që gjithësësi që kjo është përkëthimi që du të më shkunë zi. A do tjetë kryministër Kurti, a mund tjetë ma kryministër Kurti në dhe njerë, a beson? Unë luftoj edhe angazhojmë 24 orë që ajë mështjetë kryministë dhe shpresoj që mas këtë tyrë rezultateve më në fund edhe ata ndjekësit e ti më fanatik dhe më militant nuk kanë me po apo përkra Kurtin kështu me inati pararësyës, sepse dhe me mëndu për fëmite tonë. Shqyqëni, këtë lidert, pa dhe tonët, mund t'ju kontestohet qeverisja dhe një pik apo tjetër, por nuk mund t'ju kontestohet historia. A më tonë, për shumë, në ashtim thaë që të kadrive se jetu më flasë për liderët e partisë atime, nuk i kontestohet historia.
kur familjarët Albin Kurtit kanë shit bileta në Ada Bojana. Ada Bojana është një plazh e nudistave në Ulqin, pra ku shkojnë njerëz sullak me ulo. Hashim thotë që Kadri Veseli, familjarët e tyre janë vranë për Kosovë, e kanë udhëheqë lutje, por nuk kontestohet ajo pjesë që ka dashur të kontestojë Albin Kurti. Ndërsa ti mundesh me kontestu, nisi zoti Kurti ka kontestuar, ndërsa ja gjithmonë ka kontestu, ndërsa mund të kontestosh të gjithëve nga pak qeverisjet, sepse gabime ka pas dhe ka me pas së gjithmonë, te Albin Kurti mund të kontestosh të dyat, edhe pjesën e tij historike, edhe pjesën e tij qeverisë. A mund të shkojmë zgjedhje përpara se të bëhet asacioni apo pas se të bëhet asacioni? Po kjo e ka pranuar asacionin. Po këta po thonë s'ka asacion. Kush? Deputetët vendosin, Serbin tonë thonë nuk ka asacion. Ata thonë është tjetër sens se vetë kërkush këta, Albini aty është baba i tyre, u thon, kush nuk futet në hegemoninë e tij, i merrin çast jashtë, u thon në partisë kjo, kemi po. Po kjo e ka pranuar. Dhe kjo që është jamë në shkrimin është tentim taktizimi dhe propagandë me i mashtru prapë njerëzit nuk i kuptojnë detalet. Te edhe në di, njerëzit që vesh pak kanë lezu e din, që bashkimi Europian, këtë marveshën e zbatimit të orit, e ka fut në kodrë të rrugës eurointegrusit Kosovës. Pra nuk e bërë këtë marveshë, s'ka eurointegrime për Kosovën. Ky pra e ka godit keq Kosovën me këtë marveshë, me këtë autonomie, cëla del jashtë rendit kushtetus të Kosovës dhe kushdo që të vijet armen, ka me pas problem. Ardian, musimjet kërës tjeder, përvej se me të falinderu, ishte kënasimit të pasë në studio edhe me të bo pizin e fundit, apo shkojmë se shkora angusht në zede? Unë kësha pas qef në qëshor, edhe kësha pas qef sa ma shpejt, nesër, po ta është teknikisht në kështë të mundu, se edhe natur është një farë periude me procedur 4-5 ditë, që unë kësha pas qef qëshor, mund që të ka 14-15 qëshori, kur të kryin fëmija të shkollat edhe me kryqat të rëfushatën, po edhe gushti nuk o keqë. Ardian, ishte kënaqësimin të pasë ndërë, falënderit shumë për kohën e konsideratën. Falënderit e ti, Fidan. Patriot, ta kishte krejt sa i përkët emisionet personante, për para se me përfundur emisionin, pjavon një lajmë shumë mirë. Vizat i kena marë, krejt i kena marë, s'ka tjetër përveç zbritjeve. Nesër keni zbritje 25-50% në Jusk, mëseleni për pak. Pjedeni, Juski me zëtska, prej Tunis, prej dere se sjel, prej të pijave e dere të fajroni këtë shpis. Zbritja, zot nesër, mëseleni për pak, 25-50%. E musimjet kërës tjetë përvesë i miru, noat mirë, zëmë një randrat mirë, a i milion takim prap nesër. Nesër këthejmi me pozitën, e nisëm o pozitën, e nesër a përfundojmë me pozitën. Zjedjet, asacioni, dinari, edhe shumë tema tjera. E mos harrojmë edhe tokat e manastirit. Juroj noat mirë, e ju la takim prap nesër, një të kohë një të ven. Deri nesër, ju pafshau takufshim për të mirë. Natën e mirë.